Mirë, zonja Male, ju renditët disa problematika, disa gjetje të krik përgjatë kësaj periudhe dhe thatë që ne i kemi vënë në djeni pra këto rekomandime të klasa politike dhe nuk ka patur një reflektim. Kur i vendosë, dhe me thënë, kur i ua keni bërë të ditur gjatë kësaj periudhe dhe si i vini në djeni për ta kuptuar, konkretisht çfarë, ju flisni konkret me kryetarët e partive, si i vini në djeni ata për këto problematika që ju keni evidentuar? Konkretisht, krik përveç publikimit të raporteve, publikimit të qëndrimeve dhe deklaratave të cilat janë publike, organizon gjithashtu në mënyrë të vazhdueshme takime të mbyllura me institucionet dhe përfaqësuesit e partive politike. Kur flas për institucionet, i referohem jo vetëm Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, me të cilët jemi në komunikim të përditshëm dhe të vazhdueshëm lidhur me implementimin e të gjithë kuadrit ligjor zgjedhor, por edhe me institucionet të tjera që kanë lidhje me procesin. Përmend këtu takime që kemi zhvilluar me disa ministri, me përfaqësues të disa partive politike, dhe përfaqësues të institucioneve të pavarura që janë Komisioneri për Mbikëqyrje e Shërbimit Civil, Avokati i Popullit, Komisioneri për të Mbrojtjen nga Diskriminimi dhe të gjitha këto institucione që janë të krijuara me ligj dhe të pa ndikuara politikisht. Të gjitha këto, më lejoni të them që janë takime të mbyllura për të ndarë problematikat, për të ndarë sugjerimet dhe për të bërë së bashku atë që është më e mira në funksion të procesit. Mos reflektimi partive politike vërehet në sjelljen e tyre. Pavarësisht se KQZ ju bën vazhdimisht thirrje për mos përdorim të burimeve publike, për respektim të kuadrit ligjor, për heqjen e materialeve propagandistike të cilat janë vendosur në kundërshtim me ligjin, po përsëri ne bërejmë një mos reagim nga ana e këtyre subjekteve zgjedhore. Çka na bën të mendojmë që e gjithë sjellja e tyre karshi ligjit nuk është ajo që është sjellja çdo subjekti dhe çdo qytetari në raport me ligjin. E kuptoj.